Vdekja e vjehrrës, ky është reagimi prekës I ritës. Rita Haziri dhe Fidan Goshi janë këngëtarë shumë të njohur në trujet shqiptare. Mirë po sot është ditë zi në familjen e Fidanit dhe Ritës. Nëna e Fidanit ka ndërruar jetë. Lajmin e vdekjes së saj e ka për të ditur vetë çifti. Përmes një njoftimi në Instagram, Fidani ka lajmëruar ndjekësit e tij se ka ndërruar jetë nëna e tij, ku ka shkruar: "Non e shtrejta non, Allahu të shpërblift me xhenet në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit." Ndërkaq, e pikëlluar për vdekjen e vjehrrës, është shprehur edhe Rita. Na thove shpirtin, ka qenë për shkrimi preks, që Rita I ka bërë njoftimit për vdekjen e vjehrrës së saj. Ne I shprehim ngushëllime familjes së Fidanit dhe Ritës për këtë humbje të madhe. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.